Jam shumë e lumtur që e takoj sërish pas 5 vitesh. Ajo ka ardhur në Tiranë për një seri takimesh të organizuara nga Instituti Italian i Kulturës me shkrimtarë të ndryshëm që jetojnë jashtë Shqipërisë. Zonja Zotrinj, ajo është Ornella Vorbsi. Ornella, mirë se erdhe në një grush librash në intervistën ndoshta më të pazakontë që kam zhvilluar ndonjëherë. Unë në Mirësi u një karike dhe gjeta, ti në një mbi një kreva. shtrat. Tani unë po ju pres në mënyrën time dhe po ndjek bujarin e popullit tim që ju fut në shtëpi në intimitet me gjithë zemër dhe intimiteti shtëpia ime për këto 3 ditë është Hotel Plaza. Prandaj kisha shumë dëshirë Beti të të ftoja në intimitetin tim mbi krevat. Faleminderit që ndan me ne. Ornela, siç e thash, të ka sjell letërsia në Tiranë dhe ti vjen Absolutisht. shpesh. Po. E ke Tiranën shtëpinë tënde të dytë natyrisht, por Absolutisht, edhe jam. pse shpesh herë vjen pa bujë, pa bërzë, pa njoftuar njerëj. Po, e qartë, sepse ka marrë shumë shpesh nga dëshira vajzës time, që kishte shumë kuriozitet të njifte timat, po ashtu edhe Shqipërinë. Nga im shoh që është italian, po që ka një dashuri madhe, aq madhe për Shqipërinë, sa që donte të vinte të jetonte në Tiranë. Angelika. Im shoh që është Davide dhe Angelika po ishte shumë kureshtare. Po Angelika do me thonë në Kalind ka rrit në Paris dhe e qartë që është me tërhequr nga vendi ku ka rrit dhe Flet shërritur. Angelika Shqip? Shumë pak sepse duke i folur Shqip do me thonë në familje skludoi Davide, ishte disi delikate sepse në familje ne flasim italisht, në shkolla e flet frëngjisht, anglisht, qartë në mënyrë të rrjedhur dhe tani do me thonë është futur me pasion gjuhës japoneze, ndërkohë do me thonë Shqip me vështirësira, po do me thonë do t'a kapim edhe Shqipën. Ornella, unë kam ndjekur shumë intervista që ke dhënë për shtypin shqiptar dhe intervista jashtë Shqipërisë dhe janë të shumta. Nuk flet shumë për familjen, janë intimiteti jot. Është ndoshta hera e parë që ti zbulon diçka për te i faktit që ke tre mace në shtëpi, Absolutisht, për do me thonë Davidin nuk dhe kam Angelikën. e qartë, i kam ruajtur disi, sepse më vi këtu për punën time dhe më duke disi super flu, do me thonë për të folur për familjen dhe intimitetin e familjes time, sepse ato nuk bëjnë pjesë të këtë dimension publik i cili bëjon pjesë dhe më duke disi delikate, sidomos Davide që është njëri është mase diskret, nuk i pëlqen. Do me thonë që të flas ose që të botoj në një vënd, ja. Dhe këtë lloj ta quajmë fshehtësie e privatësie e ruan edhe në rrjetet sociale. Absolutisht, do me thonë publikoj vetëm Aty ku tani gjëra. më shfaqet gjithçka. Absolutisht, absolutisht. Jo, do me thonë për mua është më e rëndësishme puna. Rrjetet sociale i përdor vetëm për punën, për takimet, për publikimet ose ekspozitat dhe për mua mjafton. Varet se çfarë njeriu ka dëshirë të tregoj në këtë jetë sociale edhe të krijoj një lloj dimensioni mbi veten. Dimensioni im është puna dhe këtë kam dëshirë të tregoj. Do të thonë është një zgjidhje organike e imja. Ke ikur nga Shqipëria në moshën 22 vjeçare, pra ke 33 vjet që jeton jashtë Shqipërisë. Çfarë të kthen në Shqipëri, çfarë të kthen në Tiranë veç aktiviteteve të tilla si ky i sotshmi ku je ftuar? Po unë këtu kam lindë, këtu jam rritë, këtu jam konstruktuar, kështu që jam thellësisht shqiptare. Edhe pse kam përshafuar kultura tuaja, si kulturën italiane, franceze thellësisht, sepse qartë me librat udhtohet shumë larg dhe përshafohen edhe gjëra më të largta që unë nuk i takoj. Po në Shqipëri më kthen malli, më kthen fëmijëria, fëmijëria do me thonë ngelet një dimension që nuk e jeton më. Çdo njeri ka një fëmijëri që e lën mbas, edhe ngelet pa ajo, nuk është si jeta, do të thonë kur je i rritur që mund ta ndrosh disa herë, fëmijëria ngelet me të kaluarën. Edhe kjo fëmijëri më sjell këtu. Më sjell ditët e mrekullueshme që kam kaluar në borrin e gjyshes time, në hijen e fikut, Tirana, jo Tirana vjetër. E qartë, në Tirana e fakt. vjetër që e lexojmë edhe tek vendi ku nuk vdiset kurrë. Ornela, ti flet shumë mirë shqip, edhe pse pjesën më të madhe të jetës e ke jetuar jashtë Shqipërisë, por ti je formësuar në Tiranë.
letërsinë e shkruan në italisht, në frëngjisht, cila është gjuha jote e huaj? Mund të them që sot të treja janë gjuhë të huaja, në sensin që objektivisht italishtja dhe frëngjishtja janë gjuhë të huaja, gjuhë që nuk mbartin fëmirin time, që i kam mësuar me vones, po sot e kësaj dite besoj që edhe Shqipja mund tjetë disa largë meje dhe mund të quaj disi të huaj, për faktin sepse Shqipria që nga viti 1991 ka njohur një transformim të jashtëzakonshëm historie dhe një transformim historie lidhet shumë edhe me transformimin e gjuhës. Edhe unë për shembull kur flas ndonjëherë me të rinjtë këtu, shikoj që ka fjalë të cilat kanë lindur mbas hikjes time jashtë shtetit, domethënë edhe një gjuhë do progreson çdo ditë. Sidomos kur ka domethënë ndërhyrje historike kaq mëdhaja se kemi pasur ne, për shembull nga një shtet komplet totalitarisht i mbyllur në një hapje në botë, edhe sidomos nga një gjuhë që neve nuk e njihnim, nga një centralizëm demokratik, njohjen e kësaj gjuhe kaq të re për ne kapitalizmin, domethënë nocione të tjera futen në gjuhë, fjalë të tjera edhe të marra të huazuara. Kështu që mund të them që edhe me Shqipe, unë më pëlqen jashtëmase libra shqiptar në të cilin lëvrimi i gjuhës Shqipe është shumë, si ta them, filigran, i holl, i bukur. Ka një libër që e ke lexuar së fundmi dhe ta ka krijuar këtë ndjesi? Shumë rrallë, sepse që lexoj, do me thënë, kanë jashtëmase fjalë të huaja. Fjalë të huaja, të cilat janë të përdorura, po si që janë, do me thënë, nuk janë të futura në gjuhën Shqipe dhe të bëhen organike. Kupton, do me thonë ka fjalë të cilat janë angleze dhe i marim, i fusim, ose fjalë të vëndeve, që janë ma vërse ne, nëse qartë së mund fusin shqiptarët, japonishtë, në kineshtë, ma nga emigrimi që kemi në bëneve, nga shtetet që kemi në përgjësi takuar si popull, më kollaj, do me thonë, që jemi italianizma, francezizma, sidomos anglicizma, dhe kjo më lendi si perpleksë. Gjithsesi, letërsia që krijon, mendimi yt, është sintezë e të këtyre tre kulturave, shqiptare, franceze dhe italiane. Mund të shtoj edhe anglishtën, sepse është një gjuhë të cilën e përdor goxha, edhe qartë që këto gjuhë, unë kur punoj, bëhet një luftë midis këtyre gjuhëve dhe se cila më propozon një lloj supremacie, në sensi më propozon fjalët më të mira që mund të ketë, sepse unë do me thënë jam mjashmase lidhur me estetikën e të bukurës dhe të mirës, sepse sot, si që dim, edhe në artin kontemporan, ka shumë loj estetika, shka estetika e gjdo dite, ka estetika banalitetit, ka estetika të vulgaritetit, ka artist që punojnë, do me thonë, me gëgjalloj estetike, do me thonë, kurse unë, do me thonë, jam ende me atë estetikën e të bukurës, të harmonisë dhe të mirësisë. Edhe, gjdo gjuhë më propozon fjallët e veta. Ka shumë fjallë për shëmbull, a mund t'jap një shëmbull? Bi empatin, empatia, do me thonë, është sentimenti që je shumë afër tjetrit, ndjenë keqardhen ose dhimbjen e tjetrit. Për shembull në Shqip mund ta kemi veu në vendin tim që të më kuptosh. Apo jo, është kjo në Shqip. Në anglisht është to be in someone's shoes. Edhe në frëngjisht është me tua ma plas, është si në italisht veu në vendin tim. Ndërkohë që italisht me terti nei pani dell'altro. No. Se la parola i medesimarsi. Dhe s'ka më të bukur se kjo, sepse i medesimarsi, do me thonë, gjithmonë ka një distancë veu në vëndin tim, do thotë, ka është distanca, do me thonë, ti nuk je unë veu në vëndin tim. Po ashtu dhe në frëngjish, me tua ma plasë. Being in some other shoes, do me thonë, të regojë dhe këmbët në pucët e mija, po ta përkëthejmë në mënyrë, që të më kuptosh, dhe si do mos këpocë, pucët nuk janë njeri ju. Kurse i me dizimarsi është një fjalë, jashtë zakonshme se do thotë bëhesh njësh me njëri, unë bëhet njëri ju, do me thonë, unë, Ornella, bëhem beti. Kupton, mi medezi më kolla persona, bëhem e njëjta. Do me thonë, kjo është, do me thonë, e qëtë të themon për një loj supremacie të fjallës që mund të vija, për shumë në të gjitha këto shpreje, do zgjidhja italishtën.
Nuk është sekret që ti ke lindur në 1968. Absolutisht. Je 55 vjeç dhe mbetesh 54 në gusht 55. Dhe mbetesh ende një ikon bukurie. Tashi mos ta exagerojmë, po të falenderoj. Unë kam lexuar ndoshta një nga përshkrimet më të bukura që janë bërë Ornella Vorbësit, edhe dua ta citoj. E shkruar Edison Yppi për ty. Zëmpri. Ornella Vorbësi ishte nga femrat që nisin luftra. Urdhërojnë masakra, firmosin armpushime, shkaktojnë eksode biblike, pra Ornella Vorbësi ishte femër homerike. Ornella Vorbësi ishte një ulërim shëtitse, Ornella Vorbësi ishte aq e bukur, aq kryelart, kishte një rrezatim aq të fuqishëm, sa pa shqiptuar asnjë fjalë, vetëm me prezencë, bënte plurë hi luftën e klasave, moralin proletar, rrethimin kapitalisto-revizionist, komitetet, mbledhjet, plenjumet, duartrokitjet, parakelimet dhe të gjitha marrëzitë e tjera. Shprehet aq të përhapura, është e imja, është e jotja. E ku ka ai në rastin e Ornella Vorbësit nuk kishin asnjë kuptim. Ornella Vorbësin e dashuronin të gjithë. Dhe flasim për një Tiranë para viteve 90 ku bukuria binte më një herë në sy. Po neve jemi popull jashmas estet, si italianët, në sensin që bukuria na prek jashmas dhe mundohemi ta kultivojmë sa më tepër. Kjo nuk është një mister. Po dhe italianët janë kështu. Për shembull, francezët kanë një lloj distance më të madhe. Unë do me thënë, prekem jashmasë nga bukuria. Bukuria më prek, më ve në gjumë, në gjunjë, si grekërit e lashtë. Për grekërit e lashtë, do me thënë, bukuria ishte një formë e perëndis, edhe mua për shembull është një aspekt jetës që më mrekullon. Kështu që si e përjeton sot kalimin e viteve, aq më tepër që Shqipëria hyn tek një nga ato vende, lexoja diku shënimin e të birit të Natasha Lakos dhe thoshte që në Shqipëri pas moshës 40 vjeç femrat nuk zgjojnë më interes tek mashkulli. Përse ekziston kjo nocion në shoqërinë shqiptare, është krejt i ndryshëm nga ajo që kuptohet në kulturat italiane, franceze, ku ti ke jetuar? Edhe në kulturat italiane dhe franceze mund të thotë kjo mbas 50 vjetëve, po mund të them diçka tjetër, që fshë mund të tarkoj burra 35 vjeç, 40 vjeç që objektivisht janë të rinj, edhe që nuk janë absolutisht pak, nuk i përkasin moshës vet, që janë domethënë le të themi jo të bukur, edhe e njoh gra 60 vjeçë dhe 70 vjeçë që janë jashtëmase charming. Kështu që nuk ka lidhje besoj shumë me moshën, për mua domethënë nuk ka asnjë problem me kalimin e moshës. Por ato djemë që shikojnë që femra do me thonë ngelet ke 40 vjeç, apo më vjen keq që janë kaq të prapambetur, sepse kam përshtypjen, për shembull, përpara thonë që burrat plaken më vonë se sa gratë. Në ditët e sotme janë burrat që plaken më para se sa gratë. Kështu që edhe falë shkencës dhe mjekësisë. Absolutisht, shiko burrat 50 vjeç, shiko gratë 50, buzhat 50 vjeç kanë humbë flokët, e kanë barë kënë ke buza janë me barë, neve jemi në krahasim një mrekulli. Ornella, e thash pak më parë që je larguar 22 vjeç. Të vjen keq sot kur shikojnë që shqiptarët ende largohen masivisht, nuk e gjejnë veten në adheun e tyre. Pra, tani shqiptarët nuk largohen më vetëm për arsye ekonomike, por nuk e gjejnë veten në Shqipëri. Dhe që në i farë se e kuptoj se... Dhe në eksodi vazhdonë, sërish me ato përmasa që mund të quajnë biblike. Dhe që në një farë se e kuptoj, sepse shikoj që mentaliteti këti vëndi është gjëja më e vështirë të ndrohet o të ketë një evolucion. Ndo shta kemi ndetur të mbyllur për 50 vjetë edhe kemi me vështirësi, do me thonë, si dhe kjo djali që thotë bas 20 vjeqve groja ka marrë fund, jemi akoma shumë mbrapa, do me thonë, me mentalitetin. Edhe kjo është ndoshta gjëja që të cilët disa të rinjë e ndjenë që vëndi i tyre nuk është këtu. Këtu për shumë mund të ketë lulëzuar biznesi, edhe shumë gjërat të tjera, do me thonë, gjuha kapitaliste, mirë po kjo nuk është as edukata, as kulturë,
Edukata dhe kultura janë dimensionet të tjera shumë më të rëndësishme për mua, dhe politika për mua më rëndësishme është edukata dhe kultura. Kushej Shqipëria tani është duke njohë një anë të kapitalizmit që shumë e egër, ajo dhe me thonë të ndërtoj të kem lek, të krasoj me tjetrin, dhe me thonë këj mentalitet mund të bëj të largohen shumë shqiptar. Po mund të them dhe këto që ky mergim nuk është vetëm shqiptarve. E shikoj në Francë, e shikoj në Itali, do me thonë njëri u mundohet të vendosi vetën në ato vënd i cili i duket më i përshtatshëm. Ka plot italianë që nuk e ndjenë vetën mirë në Itali dhe që vinë në Francë dhe që ndërojnë Parisin, si shka dhe Parizianë që për shumë mos të ndërojnë vetën në Paris, edhe sepse, kome si dishe, nesuna e profeta në su propi paese, asë njësë është profeti, edhe ka nevoj që të lëvizin, edhe në farfeje edhe që të njohin kulturat të tjera, dimensionet të tjera jetë. Po, puna e mentalitetit të më besoj se është nga dimensionet më ende plagë të Shqipërisë sotme. Çfarë të mërzit tjetër me Shqipërinë? Sepse, thoi në një intervjist, Shqipëria, në Shqipëri më coptuan, më dërmuan në të gjitha dimensionet. Po, kjo vërë flasë për Shqipërinë e kaluar. Kjo ishte Shqipëria kulturë, atë ishte e vërtetë, sepse unë pata gjyshin 6 vjetë në Balsh për politikë, babaj në 7 vjetë në Spaq për politikë, kam shkuar të shikoj në Burg, edhe për një fëmi 7 vjetë që të ikit shikoj babajin që nuk e njehë më, sepse ai që për zhdopsuar, ka humbur dhëmbët, e kanë qethur tull, është i veshur në disa roba si pijame nga të dhvija, si ato të Auschwitzit, absolutisht, edhe që nga tronditja madhe nuk e njoha, kështu që këto janë dhimbje jashtë maset mëdhaja, do me thonë, si familja i më shkatrua, nona pastaj divorcoi, u konfiskuan të mirat që kishim, kështu që sidoqoftë për mua ishte një jetë jashtë mase vështirë. Në pikpamjen edhe të shkollës, në sensin që unë mbarova gjimnazin Partizani, kisha shumë dëshirë të vazhdoja liceun artistik për pikturë, edhe nuk më dha se absolutisht e drejta që të marr pjesë. Ndërkohë që për Institutin e Arteve fitova sepse kishte vdekur Enver Hoxha, ishte Ramizalia, diçka po. Regjimi ishte në gramat e fundit. Edhe pata mundësinë që vetëm të marr pjesë në konkurs, që mund mos ta kisha fituar kërkund, po do të thon as për të marr pjesë në konkurs. E ke fituar fare në Hektor Dules. Hektori më ka mbështetur sepse unë do të thon duke qenë me një familje marginale nga ana politike, ishte disi delikate, sepse ne ti e ke parasysh që arti ishte propagandë dhe arti bëhet nga njerëzit që... Hektori i donte shumë punën time, por nuk ishte i vetmi, ishte Nasan Albani që donte jashmasën punën time, Wilson Kilica, të gjithë këtyre jam jashmasën mirë njose, Edi Rama që donte jashmasën punën time, kështu që me thanë kisha një grupë profesorës që më vlerësonin. Babai ka qenë sinonim, do me thëni, e mungesës në jetën tënde. Është ende. Kur një fëmi rritet pa një prindër, për fëmin, prindërit janë gjithë bota. Do me thënë, në fëmijëri është çdo gjë rrotullohet midis nënës dhe babait. Nuk ka në fëmijëri erotizëm, gjëra të tjera, dimensione të tjera që vinë futen edhe që largojnë. Nëna dhe babai. Kështu që një fëmijë 7 vjeçë, me thënë t'i heqësh babajnë, dhe sidomos që për 6 muajnë nuk e dini mas fare ku ishte. Me thënë, spekulacioni jonë ishte ka vdekur, zhdukur, se kishim i denë. Edhe, do me thënë, bota ime, unë da për gjysë, ngella me ti me më, nuk e kisha më këtë figurë babaj, të cilën e kam takuar shumë vite më vonë, dhe do me thënë, jeta ime ngellet një grua, një fëmi, që nuk e njef thellësisht dimensionin e babait, edhe mos me thonë që nuk e njef fare. Ndërkohë për shumë vite, babai juaj u bë arsyeja përse ky libër, që është romani juaj i parë, nuk u përkthye në Shqip. Ju thoni, babai mu lut që mos ta përktheja romanin në gjuhën Shqipe. I kishin thonë se kisha shkruar shumë keq për Shqipërinë dhe nuk dëshironte që ky libër të fliste në Shqip. Gati-gati duket sikur ju manipuloj, sepse ai në fakt është një roman shumë i bukur dhe që tregon me vërtetësi si ishte Shqipëria
e viteve të diktaturës, tregon me vërtetësi dhimbjen e familjes tuaj. Absolutisht, po do them diçka për prindrit në përgjithësi, dhe jo vetëm për prindrit shqiptar, sepse kam folur me shokët mi italian, francez që kanë botuar librat. Prindrit nuk kanë distancë si lexojnë librat e fëmijëve, edhe domethënë çdo gjë i vret. Çdo gjë i vret edhe kanë jashtë masë të vështirë. Dhe kjo po them përfshin edhe rastin tim. Në rastin tim ka dhe diçka tjetër, që libri është jashtë masë i dhimbshëm, që një farfeje kam treguar historinë familjare dhe kam folur për to, kështu që është dy fish më delikat për t'u lexuar nga prindrit. Shkruan te ky roman, sa shumë nevojë kanë për tragjedi, e ke fjalën për shqiptarët, sa shumë etje ka për tragjedi i gjithë vendi imi mrekullueshëm, e sa jo nga hiqi, një lloj si shkrijuesi na krijoi nga një hiq pluhuri. Absolutisht. Jemi një popull e para jashmase megaloman, edhe kemi qenë dhe jemi ende, edhe besoj kjo është nga fakti që jemi një minoritet edhe kemi një ndjenjë inferioriteti, dhe tragedinë, do me thënë, ato përshpërimat, fjalët, intrigat që shkojnë, do me thënë, deri në këtë formën e tragedisë, janë jashmase shqiptare, për shumëll të nuk i ndjenë shumë në Itali, vetëm në Italinë e jugut, që është tjetër gjë, nuk i ndjenë në Francë, do me thënë, këtu jemi ende me atë krasimin me njëri tjetrin, kush të dari më përpara, këton këto, do me thënë, shkojnë deri në një formë qartë, deri në një formë tragedie, ku humben lidhjet midis miqve, ku humben lidhjet midis vlezërve, midis motrave, midis familjes, dhe kjo më vjen jashmase e keq. Të vjen keq gjithashtu që janë jo vetëm gjykues, por edhe para gjykues. Dhe e kam parasysh faktin që disa vite më parë, kemi bërë dhe bashkë një bisedë letrare, por edhe në televizion ti bërë një deklaratë që u morë shumë për ters. Thej që Edi Rama, dhe ti nuk e kishe njohur në cilësinë e kryeministrit apo të një kryetari partije, ma gjepë si gjithë Parisin, edhe pse Edi Rama sot nuk është më ai bohemi i dikurshëm i lagjes Montparnas, por... Më vjen shumë mirë shumë bën këtë pyetje veti, do të shpregoj diçka, sepse djaloshi që më intervistoi... Jo, atëherë dhe unë u mërzita që të gjykuan aq keq. Në fund fundit ti je një shkrimtare, je një artiste, je një fotografe, je një piktore, ke jetën tënde dhe na bën derë, na lartëson emrin sa herë që merr pjesë dhe je një nga emrat më të përfolur të artit sot. Të faleminderit vetë shqiptar jashtë Shqipërisë që ma bën këtë pyetje. Për arsyet, sepse tek emisioni të cilin thash kush është djaloshi që më mori do të thajë në Top Channel kur thash që Parisi ma gjepsi Shqipërinë, jo, kur Parisi Edi ma gjepsi Parisin, Alban Dudushi tha, pse gjithë Parisin e takoi ajo? Kjo është një pyetje jashmase, betë, stupida, budalache. Për objektivisht, tja së Tiranën të tërë nuk e ta këndot. Êshtë e pa mundur. Po mund them që Edi në ato vite, nga puna që bënte, arti, nga letërsia që a e ndiqe me shumë pasion, nga filozofët që a i lezonte, a i, jo në vetëm që nuk njofi gjithë Parisin, se Parisi ka pa pasur asnjë lloj parajgjykimi, ka njerëz me një nivel shumë të ulët, ka nuk e di çdo gjë tjetër, po Edi njohi vetëm ikonën e Parisit. Dhe e magjepsi, burrat, grat, ishte më mashkullori nga gjithë ato, sepse francezët janë jashtë masë femine, janë jashtë masë të jimë, të vegjë, shumë të feminizuar, dakord? Dhe do kisha shumë dëshirë ta thoja që kjo ishte më së vërtetë. Dakord? Edhe Edi ishte atë në moshën 33 vjeçë dhe do thënë edhe diçka tjetër. Edi ka magjep Shqipërinë. Shqipëria është e treta herë që e zgjedh kryeministër. Dy herë e zgjodhi në bashki. Më thuaj kush është politikani tjetër që ka pas një rrugë politike kaq të gjatë? Magjepsit Parisin po Shqipërinë? Kush e zgjodhi Edi Ramën në Shqipëri? Italia, Franca, Gjermania, shqiptarët vetë zgjodhën. A nuk mendojnë që njerëzit pretendojnë shumë nga një artiste, nga një shkrimtare, që nuk i ka asnjë borx Shqipërisë? Përkundrazi, Shqipëria të ka shumë borxhe ty për atë fëmijëri që ke kaluar, edhe atë traumë që ke përjetuar e vogël. Absolutisht, absolutisht.
Nëse Shqipëria kërkon shumë nga unë, nuk e di, s'di ç'të të them, po kur Shqipëria më ka kërkuar, unë aty kam qenë, do me thonë, si njëri komplet i lirë, dhe pa pas frikë, dhe pa pas dorashka për të thonë ç'të dua, dhe kur më kanë thritur, do me thonë, më kanë bërë nderë që më kanë thritur, dhe kam ardhë me shumë dëshirë, me shumë dashuri për të përgjigjë shqiptarve, publikut shqiptar, ty, me zemër. Dhe unë të falenderoj. Dhe unë të falenderoj. Si është sot pesha e kujtimeve? E ke amortizuar dhimbjen? Beti nuk amortizohet kur. Sepse, si që ta thash dhe për para, fëmiria është një pjesë e parajsës. Nëse e ke të bukur, nëse e ke kaluar të bukur, do të ngellet gjithmonë e bukur, sepse nuk e lovizë më, është diçka që në të kaluarën. Nëse e ke kaluar me konflikte, me dhimje, të mëdhaja, do me thënë ajo, të shënon përfundimisht. Është e pamundur, do me thënë që. Sidomos, kur je fëmi, dhe pëson në tragedira tila, sepse ishte një vërtet, si shas dram, ishte një situatë tragjike, ka dhe perkursione mbi shëndetin, mbi psikologjin, mbi gjitha. Do me thonë, shumë e vështirë që të disopravivere, do me thonë, të mbijetosh në basë kësaj. Nuk është, do me thonë, është e pa mundur të t'i shpëtosh këti dimensioni. Po në një farë feje duhet të them që ky udhtim që nga mërë në ferë, është edhe një pasuri që jo të gjithë, do me thënë, do shta kam pas mundësin të kenë. Kështu një farfeje kam vuajtu shumë, çmimi ka qenë shumë i lartë, për një farfeje edhe falenderoj jetën për këtë mundësi që më da për këtë udhtim në ferë, që nuk është i dhënë po kujtë. Bashkëfutare e këti ferri ka qenë pa dyshim nëna juaj, që e keni humbur pa kohë më parë gjatë pandemisë, ndoshta është peng që nuk arritë do të takonit në ditët e fundit. Absolutisht. Nëna ime po, ka qenë thellësisht bashkëfutare me mua, dhe ishim kështu si vasë komunikuese, edhe më vjen shumë keqë dhe kam një dhimbje jashtëmasëse të madhe, sepse ka vuajtur shumë. Babi im ishte në natyrë ndryshe, në sensin ishte më i fortë, edhe pa ta pyet njëherë, babi, po ke ankthe ti? Tha, nuk e di, tha, asë që do të thot fjala. Mirë po, e ndosha nuk e din të se që do të thot fjala, po ankthin do me thone e pësonte, e kishte. Mami im ishte më e brisht. Më e brisht sepse edhe shoqëria u soll te për ashpër me të. Se në fundit, i mat ishte në burg, ishte midis po të njëjtët njerëzve. Nëna ime duke qenë dhe grua, duke qenë grua shumë e bukur, duke qenë një grua pa burë, dhe me thënë ti ke parasysh, dhe me s'ka, s'po të them, s'po të zbulo gjërat të tjera, të reja, po në atë Shqipërit atë saj koshme ishte jashtë mas e vështirë që të jetojë në ato kushte. Kështu që mami po ka vujtë shumë edhe më vjen e kam një dhimbje të madhe, shumë dhimbje të madhe në shpirt. Gruaja, nëna, gjyshja, moma, janë fakt një prani gjithë përfshirëse dhe përhershme edhe i letërsisë thuaj. Absolutisht, s'kam se si shpëtoj. Kanë qenë personaje që kanë pas më afër, kanë qenë personaje që kanë vuajtur shumë dhe që desha një farfeje, edhe pse libri mund të ketë një anë jashtëmase të ashpër, ishte ajo gjuhë, jetonim në atë situatë, kështu që s'kisha se si ti të regoja ndryshe. Nuk mund të bëja të regoja një Shqipëri monumentale, epike, folklorike, unë që kisha njohur një Shqipëri të përditshme, që ishte jashtëmase ashpër, jashtëmase me para gjykime, me gjykime, për shumë më mëndë që më thonë të ime më, a, filani për ty, më foli mirë, ande këte, dhe na u bënd të qefi, sepse filani më foli mirë, që filani as njifta si kështë i denë, du me thonë, një shëqëri kemi evoluar një shëqëri, ashtë masë të quditshme, po edhe kuptoj se të mbyllur si ishim është si puna më qalit, që nuk mbarën, që nuk ka ajër që nuk ndryshon uj me një lumë ose me një detë, do me thënë përbej disa shombuj jashmase të thjesht, do me thënë 50 vjetë që nuk kemi marë ajër, është jashmase vështirë. Po shikoj që në fundit edhe Esti u Europës që ka qenë nën Rusinë, si që kemi qenë, Union Sovjetikë, si thua Shqipë Union Sovjetikë, në bashkimi Sovjetikë, e kanë marrë vetën më tepër, më shpejtë se sa ne. Edhe që ditën, thëmë, si Shqipëria, që geografikisht shtrihet në mes dy qytërimeve të mëdhaja, Roma antike, Greqia antike, ku e kemi humbur trenin e,
që do me thonë, gelon ka që mbrava, qartë është komunizmi. Kemi pas... Për para komunizmit ishin 500 vjetë Turqia. Turqia, për Turqia ishte që dhe empiri për andonia otomane, ishte... Po, po gjuma që lanë në Shqipëri me ndryshimin e fesë me... Ishte shumë e madhe, jam, jam shumë dakord. Qeveria më e bukur që patëm ne ishte ajo Fanolit me 28 ditë, pastaj patëm mbretin Zog që autoproklamu Zog, edhe pastaj lufta gjitha... Dhe me thonë, vim nga një ardhme shumë e vështirë, po kemi qenë një popull që edhe kemi rënuar të kaluarën tonë, duke shambur e kisha, e xhamia. Vazhdojmë, rënojmë dhe shembim akoma. E shikoj, e shikoj. E ke parë Tiranës si është bërë që janë shembur të gjitha shtëpitë e vjetra, asgjë nga ato që rrëfen ti në këtë libër, tek vendi ku nuk diset kur, nuk të gjendet më. E shikoj se zonë nuk i njofë në rrugët e Tiranës. Por duhet të dim që duke hapur Shqipëria botës, le themi kështu, do me thënë ka njohur një gjuhë tjetër të kapitalizmit, edhe ka njohur thellësisht atë që thonte Marx, Engels, peshku i madh han të voglin, edhe përpara peshku i madh han të voglin kur ishin kohën e verit. Kupton? Po tashin në mënyrë më tashpër sepse njohim atë pronën private, se cili do më tepër, njeriu nuk ngopet, edhe kështu e qartë që Shqipëria do me thonë merë një kthes tjetër, një rrug tjetër. Ornila, artistët, njerëzit, në përgjithësi janë shumë vanitoz, edhe nuk e pranojnë arsyen përse krijojnë ashtu siç e ke pranuar ti kur shkruan, se ke nevojë për të justifikuar qëllimin e ekzistencës tënde, je gjithmonë në kërkim të së vërtetës, në transformim. Sot ku e gjen veten? Çfarë ka ndodhur me ty? Në çfarë të transformimit je? Atëherë do të thoja diçka. Si një artiste shumë dimensionale. Mu Shqipëria, domethënë, më rriti sido që të jetë me një edukatë edhe me një konstruktim të vetes time, me dimensionet e inatit, e revenge, how to say, e hakmarjes, krasimit me të tjerët. Do me thonë, sepse ishte gjuha e vëndit tonë. Kur dola jashtë shtetit, e qartë pata fatin të takojmë të shoqë, edhe u zhbëra, u zhvesha nga komplet nga ky edukim, vesha pet ka të tjera, edhe unë sot do me thonë e gjej veten ka ato që grekët e lashtë thonin kalos kagatos. Kalos kagatos është do me thonë si ti ulesh në botë, si ti ulesh, me çfarë koshenë se ti ulesh në botë. Dhe kalos kagatos përkthehet e bukura dhe e mira. Do me thonë unë e ndje veten këtu, pak të për këto mundohem, nuk është se jam, nuk e di se çfarë perfekte më thash, po mundohem, e kam kuptuar që shpirti im ka nevojë për këtë. Është kuestione di një ndole, si thonë italiano, dhe me thonë natyrë shpirti, kjo është, kam shumë dëshirë të bëjt mirë, sepse kur bëjt mirë jam unë e knashur, kupton? Edhe mund të them që dhe me thonë kam riedukuar vetë vetë, në bas ati alfabeti dhe në bas asaj gjuhe, me të cilën u rrita në Shqipëri, që ende shikoj xhelozisë, intrigave, tinatit, krahasimit, kupton? E ndje veten jashtë masë larg kësaj, edhe të po ta them dhe po ta përsëris, shtrihem dhe ndjehem në tokën time, aty ku është e bukura dhe është e mira. Biles jam me zemër në dorë, kush e do mund vita marri, kush e do mund vita përqafoj, kush e do ndihmën time, aty jam. Rela, sot më shumë shkruan, pikturon apo fotografon? Në fakt, dashuria jote e madhe është piktura, jo arti kontemporan, pavarësisht se kemi bërë një instalacion këtu. Po kjo është një instalacion... I momentit. Instalacion i momentit, një instalacion intimiteti dhe vërtet, sepse nuk jam duke vendosë një galeri. Kjo ndryshon. Kur njerëzit vendosin një letër zhubra-zhubra në galeri, i bjen që unë po prezentohem si artist. Unë këtu s'po prezentohem si artiste. Unë këtu po prezentohem në një intimitetimin treditor, në shpinë time treditore, në krevatin tim treditor, dhe me librat që i ke vendosur ti se ke dëshirë të tregosh punën time. Unë kam vetëm disa sepse ke edhe të tjera.
D'akord. Edhe unë, domethënë, kam fituar, kam pasur fatin të fitoj një bursë jashtëmase prestigjioze në Francë, që quhet Cité des Arts, nga të cilit vin nga gjithë bota. Edhe sot kam, domethënë, këtë atelier në Cité des Arts në Montmartre për pikturë, edhe vazhdoj të shkruaj librin që të cilin kam në premtim me shpinë botuese Gallimard. Domethënë, jam në këto kantiere jashtëmase të thella, të mëdha, që marrin më tepër se një jetë vetëm shkrimi ose piktura, po drejtë të hajë s'le dot asë njërën nga të dyja, se po të leja njërën nga të dyja, do ta kisha, është ajo fjala shqiptare, të mbash shumë kungu në sjetull, e përdori mende këtë proverb, edhe më duket shumë aq më tepër që do me thënë unë lëvroj në gjuhë të huaja dhe të lëvrosh në gjuhë të huaja, nuk është kollaj, sidomos do me thënë të bësh disa ndryshime nga shqipja në italishte, nga italishte në frëngjishte. Më thash një shoku im, duke mos dash të bëj reklam vetes, nuk e, më thash një shoku im Andrea Cortelesa, që janë shumë të rrallë shkrimtarë që kanë ndryshuar dy gjuhë, ndoshta vetëm Nabokov. Edhe më tha, po të shkrush dhe anglishtën, era, tha, ke bë një Guinness. Po, nuk po mendoj për Guinnessin, sepse frëngjisha është gjuhë jashtëmase vështirë dhe kam jashtëmase punë me të. Nothing Obvious është një album pikturash që ti ke publikuar, ku ka shumë piktura dhe autoportrete. Unë të falenderoj për këtë autoportret që solle për teleshikuesit, një autoportret kriti veçantë, edhe falinderit që pranove Unë falenderoj ty Beti, personalisht, falenderoj të gjithë publikun shqiptar që më shikon, edhe Shqipëria është gjithmonë në zemrën time, edhe pse kam nevojë për distancë për të jetuar. Mirupafshim herën tjetër. Mirupafshim juve.